Donald Veshaj poston një video në profilin e tij në Instagram me çiftin e famshëm Ledri Vula dhe Sara Hoxha. Ledri Vula dhe Sara Hoxha janë një ndër çiftet më të dashura për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Publikun shqiptar. Pa dyshim, ato mbeten mjaft atraktiv dhe tërheqës me njëri tjetrin dhe janë prindër të një vajze. Ledri dhe Sara siç duket po kurdisin diçka në emisionin e fundit të vëllezërve binjak. Se çfarë do të jetë ky emision dhe çfarë të papriturash mund të ketë, besojmë do t'i shohim të premten dhe shpresojmë të ketë gjëra sa më të bukura dhe interesante për publikun shqiptar.